të martën ndrimin e natës. Ndiqën i rëfimin ekskluziv të Kosovarës që vendosi të mbaj një kabin, mbulesën që nëziti shumë debate në vendin tonë. Mënyra se si të vishet njeriu është e drejtë e ti apo e saj. Njerëzit nuk duhet me gjyku një femën, në pamje tjashme, por edhe nga intelekti saj. Një ndër komentet më interesante që më vjen me dëgju është rruje se ka bombë. Unë për vete, personalisht, këmë bë marveshjen që mësë me marë gru dytë pas me jem. Mu zotim ka kriju shqiptare, ka do që shkaj unë identifikuna si shqiptare, ndërsa islame është gjedhja ime. Më friksu që mësë njerëzit më kërcenon ose më bojnë diqka. Të gjitha arsyet e saj i thot në Nin në Klan Kosova, javën tjetër prej orës 22.